لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا ضال إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فالندريم يتقن الله سبحانه وتعالى مشير الله تشوفي في عميري طول محمد صلى الله عليه وسلم مشور كثيرا بتجهد مسلمان أثبتهم إلينا الله سبحانه وتعالى ما يتسلط كان سورة الإمران. قال الله سبحانه وتعالى إذ قالت الملائكة فركوتو محمد عليه الصلاة والسلام كل ملائكة إكان قال مريم يا مريم إن الله اصطفاك أي مريم الله سبحانه وتعالى تيوت كان دادوت كان غريت وطهرك أتكا باستروه واصطفاك على نساء العالمين et ka vequat ka vlerësua ma tepër se sa gratë të gjithë botës. Ja Mariam kunuti li rabbik. Oj Mariam, rri namaz natën, falo, qëndron kohën shumë namaz për Zot Zotit, për hir të Allahut, was judi, e bën sejdë shumë, warkai ma rakiin, edhe shkon ruku, bën ruku bashkë me njerëzit të cilët i mënë rëku Allahu Subhanu wa ta'ala. Kjo është përkëtime ajetëve. Komente ajetëve, idh qalet il melaiket ja Marjem, kur melaiket i kanë thonë Marjemës. Melaiket është për qëllim Gjibrili, alaihi salatu wa salam. Përkujtojë Muhammed, kur Gjibrili, alaihi salatu wa salam, i kanë thonë Marjemës. Ja Marjem, inna Allah stafak. Oj Marjem, Allahu Subhanu wa ta'ala, ka ngrit, ka dhënë pozitë lartë. Fjala ose të folirit e Mërjemës me Gjibrilin alaihi salatu wassalam është vetë ngritja ose veçoria veçanta që Allah subhanahu wa taala ka dhënë kësaj gruaje. Me i zbrit meleku, Gjibril me i fol një njeri, i cili nuk është pejgamber. Nga se Allah subhanahu wa taala thënë Kur'an në ajete të tjera, na nuk kemi dërguar pejgamber ndo njëherë për grave, illa rijal, përvese burra, porse, ndonë ndo njëherë Allah subhanu wa ta'ala të qënë ndo një melek, ndo një njeri me pa dhe njerëzit e tjerë përveç pejgamberve alaihi wassalam. Sikur se, ka ndonë zbritja Gjibrilit, formën e një sahabiu të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe këto kanë poha edhe shumë të pejgamberit alaihi wasallam e ka poha dhe pejgamberi alaihi wasallam. Edhe kanë dëgjua atë që kanë dëgjua pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E prej kerameteve, prej të veçantave që Allah subhanahu wa taala ka dhënë Mërjemës, është se ka quajë Gjibrilin me përgëzuar, me i folë Mërjemës alaihi salatu wasalam, e me kallëzuar disa veçori që Allah subhanahu wa taala ka dhënë asaj që të përgatitet për të ardhmen, se ka menduar disa gjona në jetë, cilat janë vështira, dhe nëse nuk ka temel njeriu në besim, nëse nuk ka temel njeriu në iman, nuk mundet me i përballu këtyre çështjeve. Por të njeri unë gjithë se cili besimtar, kur të mësën fejën e vetë, kur të hinë fejën e vetë, duhet me imësuat të meret e kësër feje, dhe duhet me ditë se ka mu sprovuën këtë fejë, mënyrë që kur sprovuat me qeni përgatitur. Nga se nuk ka njeri i cili hinë në islam e nuk e sprovën Allahu Subhanu Tala. Thotë Allahu Subhanu Tala, na i kime sprovuat dhe ata se të kanë qenë para juve, e ka me i po Allahu Subhanu Tala se cilët, janë ata cilët qëndrojnë fe, e cilët janë ata që e kanë fejnë për sy e faqe. Nga se njeri në kohët mira, gjithë se cili batë musliman i mirë. Në kohët mira, kur s'ka probleme, kur s'ka fitne, kur s'ka luftra, kur s'ka burgose, kur s'ka kërcnime, kur s'ka probleme, gjithë se cili thëtë një musliman e pasu si sërëtit për gëmërit të alaihi salatu wassalam. Por se, këto dallohen atëre kur Allah subhanahu wa taala qënë sprovën e vështërsive. Atëre kur shtrëngohet çështja e dinit, edhe nuk qëndron kohë të vështira në fe, vetëm ata të cilët janë të sinqertë me Allahu subhanahu wa taala. Të tjerët dështojnë, të tjerët ose i ndrojnë çështjet, i ndrojnë meselet, ose largohen nga këto çështje duke menduar se e kanë gjetë rrugën e heshtjes, duke menduar se kanë gjetë rrugën më të mirë. Por te Allahu subhanahu wa taala e çon Mërjemës me lek, me e përgëzu me disa qështje, me disa gjonat veçanta,
Për shkak se kanë me ardhë disa kornat vështira për Mërjemin Aleha Selam, kjo du të më kone përgaditur për kote vështira, e mos me humë qëndrimin e saj as besim në Allah Subhanu Tala. Ja Mërjem, inë Allah së fek, oj Mërjem, Allah Subhanu Tala ka vequ, e ka veqimin i parë, për shkak se dyhere ka përmin Allah kjo ta jetë inë Allah së fek, o të herë kjo së fek, të ka ngritë, të ka pasru, apet të ka ngritë, ngritja apor, ka thënë komentator të Kur'anit është atëra, kur e ka pranua prej nonës tonë zotimit që ka bo gruja Imranit, me lonë këtë Mërjemin vëkof. Edhe e ka pranua doat Mërjemës kur ka bo të Allah subhanu të dhe për ushqim, o të herëk e të ka pasrua. Ka pasrua në aspekt në besimit, e në aspekt në fizik. Në aspekt në besimit ka pasrua nga shdolloj kufri dhe nga shdolloj shirku. E në aspekt në fizik, ka thonë komentator të Kur'anit se Mërjemja a.s. nuk ka pasë për mujshme. Dhe kjo një veqëri tjetër, një argument tjetër, se Mërjemja e ka një disën a.s. jo, me kontaktin fizik me burë, por se me li me fjallin urdin e Allah subhanu tala. Nga se Mërjemja fizikisht nuk u kone përgaditur për me li, nuk ka pasë për mujshme që me mujtë me pasë fmi, por se Allah subhanu tala, ai që ka pru ushqimin verës, ushqimit e dimnit, e ushqimit e dimnit e ka pru verës, ai është i fuqishëm me kriju e isën a.s. bagën e Mërjemës, edhe pse Mërjemi a.s. nuk kishtet përkushme. Ja Mërjem, inë Allah së të fakë, oj Mërjem, Allah të ka ngrit, ka vequë, që të ka pranua me shërbyë në gjami, e të ka pranua doat, o të herëk, e të ka pasrua nga kufri e shirkë dhe nga të përmushme, o së të fakë, edhe të ka ngritët, ka vequë nga gjitha gratë të dynjos. Komentator të Kuranit kanë thonë përveqimin e Mërjemës nga gratë, është ma ngritur, ma vleshme se gratë e gjithë dynjos. Nuk ka grua prej të hava, gruja Ademit Alesa dhe sërame dhe të gruja fundit, që ka me jetuën këtë dynjos, adhjen dita kiametit, nuk ka grua ma të vleshme se sa Mërjemja a.s. Dhe këto cilësi që përmenën të Mërjemës a.s. Kur'an, janë me qëllim me marë model gratë e muslimanve e me hejtë si kështë që ka ishë Mërjemja. Nga se modelet për kufër janë të shumët, e modelet për shërë, për haram, janë të shumëta. Dhe njerëzit, se dhe të janë drejtumë të Allahu Subhanu Tala, nuk gëzojnë me marë model, vetë se modelet e cilat i ka përmenë Allahu Subhanu Tala në Kur'an. Dhe na, do të më mundu më konë sikur pejgamber të Allah subhanu tala, ose sikur shumë të pejgamberve, ose sikur ata cilët i kanë pasu shumë të pejgamberve. Edhe gratët tona do të më përbjek më konë jetën e tynve, e në veshën e tynve, e në fjallët e tynve, e në ibadetet e tynve, e një jetë kretë që ka kanë, më kujdes më mund më përngja me gratët pejgamberve, alehi musselam, e më përngja me Mërjemën, e më përngja me Fatimin, qikin e pejgamberit alehi sallatu wassalam. Ose më përngja me to mas pare, do të me dit se qysh kanë jetu ato, pastaj me nështru e zemën dhe Allah subhanu tala e mi pas pund, sikur që kanë pas pund gratë e pejgamberve, e gratë e shumëve pejgamberve, alehimu selam. E më këthyje, gratë e musliman dhe tash, më këthyje, me shikua jetën se qysh në konë gratë e shumëve pejgamberit, alesa dhe sram, e gratë e pejgamberve ka frikë, se janë largë prej tynve. Ka frikë se nuk përbuthën me ato, gati se në asë një veprim. Asë në bindjet e tynve, asë në veprat e tynve, asë në dukjet e tynve, asë një baditet e tynve, asë një gjonë. Kurse të tyra jo, është më përngjasu me ta. Nga se, ka thonë pejgamberi a.s. hadith, el mërhu, ditën e kiametit njëri, ka mërë në gjallë, me amen e habë, me ata që e ka doshtë, ma atë që ka hecë, ma atë që ka doshë më përngjasu me te, ma atë që e ka pasu, që mundu më bo si kuraj, ose si kuraj jo. Aje cili munduat më konë si pejgamberi a.s. me pasue, me hecë hapave ti, që shë do kaj më duke dhe na, që shë zhveshaj më veshë dhe na, që shka boj badetaj më bëhë dhe na, që shka fole e më mundu më fole dhe na, ose shumë të pejgamber dhe tjere salihin, o shuhada tjere njerëzit e mirë, atër e këmë më konë me ta në ditën e kiametit. Nëse na mundohë me më konë si kur filan aktorje, komptarje, lejtarje,
tjerë, atëre kanë më konë me këta nditën e kiametit. Edhe gratë nëse njetën e vetë, që është e punë të vetë, a fjallë të vetë, a e kanë sigur jo, gratë e shumë për pegamerit Alesa Dësram, kanë më konë me ato nditën e kiametit. Ajë që tonë më konë me mërjeme nditën e kiametit, ta shohin se qëfarë cilësit sajna ka përmenë Allah subhanu të rëmë Kur'an, e pegamerit Alesa Dësram hadith. Ka thonë pegamerit sallallahu alaihi wasallam hadith, të zërë të ka transmitu Imam Bukhariu e Imam Muslimi, se pegamerit Alesa Dësram ka thonë, për i burrave jenë përkrym se i ptekon aspektit njerëzor shumë. Burrat cilët kanë qenë me cilësit përkryme, në ato që i ptekon njerëzve ka shumë. Kurse për i grave, thot pejgamberi a.s. ka shumë pak. Për i burrave ka shumë, për shkak se pejgamberët me një, jenë ata cilët i plotësojnë gjitha kushtet me qenë një njeri i plotësumë. Dhe pejgamberët e Allah subhanahu wa taala kanë qenë shumë. Pejgamberi a.s. ka thonë hadith, Allah subhanahu wa taala ka dërguar 124,000 pejgamber. Gjithse cili prej tyre ka qenë i plotësuar në aspektin njerëzor se i takon njeriu. Kurse pe grave, thot pejgamberi a.s. janë plotësuar vetëm pak prej tyre. Mërje me binti Imran, një prej tyre Mërjemja, vajza e Imranit, u Asje, e gruja e Firaunit, u fadlu Aisha ala nisa, ke fadli thërid ala sajri të am, kurse vlera e Aishës në krasim e gravet e tjera, ose kur vlera e ushqimit mishit nga ushqimit e tjera se da tjenë më ndakta. Haditin tjetër, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, khairun nisa alamin arba, më të mirat gratë këtë dynjas janë katra, Maryam, bintu Imran, Maryam i bija Imranit, wa Asia, edhe Asia, gruja Firaunit, wa Khadija binti Khuwailid, edhe Khadija, gruja Khuwailid, vajza e Khuwailidit, gruja pejgamberit alayhis salam, wa Fatimatu binti Muhammad, e Fatimia, vajza pejgamberit alayhis salam. Pastaj ndarja mes këtyre katër grave është më e mira prej këtyre katrave është Maryemja. Pastaj Fatimia, gruaja pejgamberit, vajza pejgamberit alayhis salam. Pastaj Khadija, gruaja pejgamberit alayhis salam, pastaj Asia, gruaja e Firaunit. Dhe gjithse cila prej këtyre grave ka histori të veçantë se çysh ka qenë imani i asaj me Allah subhanahu wa taala, e çysh ka qenë vendosuria e atyre, e çysh kanë qenë veprat e atyre me Allah subhanahu wa taala. Ka thonë Allah subhanahu wa taala pastaj në vazhdim, ja Maryam, oj Maryam, me që Allah subhanahu wa taala të ka ngritë, e nuk ka gru në botë prej të Ademi, e ditë kiametit ma mirë se ma mirë se sa ti, ma vleshme se sa ti, ma besimtarë se sa ti, atëre u knuti i rabbik. Detyra jote është me bo namaz natë shumë. U asë gjudi, e me bo sejtë, u rkein, ma rkein, e me ra në ruku, ma ata cilët bi në ruku. Pra ajo që të dëshiron, ose ajo që të dëshiron, me konë ditë në kiametit me këta njerës, do të me i bo që të punë. Do të me i pas që të cilësi. Me falë namaz shumë, me netë në kamë shumë duke bo namaz, edhe me netë në sejsh dhe shumë gjatë, edhe me netë në ruku me njerëzit e cilët bojnë në ruku. Se i për këtë grave, Maryemja, ma mira prej grave, ka thonë pejgamberi a.s. hadith, prej kohës kërë Allah subhanu tala, ja ka zbrit Gjibrilin edhe ka thonë të fjallë Maryemës, Maryemja a.s. namaz natës ka bojnë gjithë mund, dere sa gjaku i karat të kontë. Që ka që ka njëtë namaz note, kurse se i përket burrave, normal pejgamberi a.s.m. është maj mirë prej burrave, prej të Ademi a.s.m. e dirit e në ditë kiametit, e për namazin e ti, të regon Aisha radhiyallahu anha, se pejgamberi a.s.m. kur ka falë namaz, ju kanë ajë konë pe namazit note së ka njëtë në konë. Qëtë shumë ka falë namaz note, ka njëtë në konë pejgamberi a.s.m. sa që ju kanë ajë konë, një ditë prej ditëve, Aisha ka thonë, ja Rasulullah, o pejgamberi Allah, që ju ka dhim, Aisha së radiolana, ju ka dhim, pejgamberi Allah, sa të sanë që i përrin gjithë notën, kom, namaz, i ka thonë, ja Rasulullah, për shopa, ko i dërgu me Allah, ty Allah të ka falë gjënot e kalume, e gjënot e arshme nëse bon, e të ka bo për njëzve matë mirë, e për lodhë vetën ka shumë, ka thonë pejgamberi Allah, sa të musram, a mos jamu në një robë, që e falenderon Allah, subhanu tala, për atë begati që ka dhonë, e shumë nëse namazin pejgamberit a.s. tash ka ndalim shumë me namazin tonë.
Në mozën tonë me uvanua seshdja, jenë suë njerëzit e gjemotin seshdja me thonë tre herë, së konë rabi lana. Me ndodhë hoqja me thonë katër herë, me njerë gjemotit dhe uvanua sot pak. Se mos kjenë zjarë, mos kjenë të bonë e punë gjehenemit, e i vanua të ka zgatë veni me njerë zjarë, a i konë të bonë e punë për gjennet e të ka nërëtë se vopët. Ashe rabi lana, dhe të pegamere, alehi së vatosram, kur ka falë namaz, ka nejtë në namaz maselhomit, ka lezu Kur'an shumë, e ka lezu e gjatë. Pasaj kër ka shku në seshde, në ruku, ka nejtë në ruku qatë sa ka nejtë në seshde, në komë. Kër ka shku në seshde, ka nejtë gjatë qatë sa ka nejtë në ruku. Edhe këshu e plesën të namazën e vetë, pejgamberi alayhi salatu wasalam, edhe na duhet më mundua me plesu e namazën qështu. Unë nuk thamë se namazë jo në direkt duhet me shkuet qështu, si kur ka qenë namazë i pejgamberi talesa të zomi gotë, me bon namaz me gjatë, por se me shkuet vazhdimisht të përmirsu. Vazhdimisht të kadarësuës namazin, dhere sa të mërinë namazin nivellin e vetë. Nga se kësho Allah subhanu tëra, i ka duku edhe shok të pejgamerit alayhi salatu wasalam, edhe vetë pejgamerin alayhi salatu wasalam. Allah subhanu tëra në fillim, ja ka bo pejgamerit alayhi salatu wasalam, sahabëve namazin e natës obligim, farze kanë pasë ta, me folë namaz note. Në sfehu, gjysën e natës, dajma, e ujmë kusëm min hukalila, ose ma tepër se gjysën e natës, e kanë pas detyrë, farz sahabët me quen namaz. Edhe pejgamberi alayhi salatu wasalam. Po mos me i pasmojt të njerëz që shtu namaz një kod gotë, në luftën e Bedrit kishin dezertua, se cili prej të nve? E në luftën e Hudit kish mujt menet as një prej aty nve, nëse që mësuhë menet namaz. Ata të cilet nuk mësuhën menet namaz në komë gjatë, e nuk mësuhën menet në ruku gjatë, e nuk mësuhën menet në sesh dhe gjatë, kur rinë ata në vijat e luftës gjatë? Kur rinë ata të pabu, kur rinë ata të plagum, kur rinë ata të sprovum, srinë, bo dalim kufër, e nuk mujnë me përbalu vështërsin e luftës i se bilila. Për të, gjithë se cili prejleve parase, me shkuhe në veprat në do, do të më mësuhe vetën me namaz, e do të më mësuhe vetën me rukut gata, e do të më mësuhe vetën me seshde në gata, tu bërë përjashtim ata cilët janë smut, smunë me ne seshde në rukut, ata është qështë e tjetër, për se ata cilët kanë mësi, do të me i krypë të punë. Ja mërë e nuk në t'i lirëmbi, oj mërë jam tashma si t'ka vlerësu Allah, e t'ka ndonë matë mire në gruën dë njo, dush me falë namaz, ose gjudi, e me bo seshde shumë, vërkeim, arrokeim, e me bo ruku. Këta jetë Allah subhanu tëra ka pro seshde para rukus, kurse namaz rukuja është para seshdes. Ka thonë komentator të Kuranit për dy arsye. Arsye e parë se seshde është ma vlefme si sa rukuja. Dhe në hadith pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thonë, robi mas afërmi me Allah subhanu tëra është kër është në seshde. Dhe Allah subhanu tëra mas tepërmi e do të robin e vetë kër është në seshde. Dhe arsye e dytë se përpora, në kohën e Marijeme, se të pejgamber përpora, o konë seshdja një herë, ta një rukuja. E të ne kanë ndrua, o kështarë rukuja përpora, ta një seshdja. Dhe shëriatët kanë ndrua për një pejgamberit e një pejgamber. Atërë o konë seshdja më po një herë, ta një më këtyje më ronë në ruku, ta shë është rukuja një herë, ta një më shkonë seshdja. Dhe kjo ajë të konë Allah subhanu të alë vendosja regullave, ndryshimi regullave për të një pejgamberit me një pejgamber tjetër. Warkeim e rakeim e bon ruku me ata cilët bojnë ruku. Nëse njerëzit faleshin në gjami, në Kudz, në gjamin e Palestines, bura e gratë e mërimi e kishtë e vend veçanë dhe fale i bashkë me njerëzit. Dhe kjo ka përnë komentator të Kohonit, është argument se njerëzit në fale dhe për pora, gjithë murë kanë posë obligim me falë namaz, bile ato e namaz me gjemot, si ku që e falë mina. Nuk jemi në të vetëmit, po vazhdimisht njerëzit e kanë posë dhe tyrë me falë namaz, e pa namaz nuk ka mundësi me shpëtu e njerën ditën e kiametit. Ne lusim Allah subhanu tëra që neve e gratët tona në bojë sigur që kanë qenë pejgamberët e tonë, shumë të pejgamberëve e gratët tënve, e në bojë me namaz e me rëku e me seshde, e me moral e tjera, me cilësi të mira, me cilat e këpës jeshua Allah subhanu tëra ata. Ne e falendrojmë Allah subhanu tëra që në ka bo muslimon, e në ka uzunë sënitin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, e për këto begati që në ka bo Allah subhanu tëra, lipet për e neve me këtyje këto me falendrojmë, وأقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه لكل ذنب إنه هو الغفور.